për folur për të rejat më të fundin nga këngjari e shumë e rëndë, do lidhe me njerë me kolegën Greta Haska në Vlorë. Greta, mirë mëngjes. Çfarë të reja është kemi mbi këtë ngjarje, lidhu me deklarimet e personave të arrestuar, çfarë detaje të tjera kanë dalë? Themi ju përshëndes, në fakt duke nisur që prej të mërkurës, pra mbrëmjes mesnatës së të mërkurës kur ka nisur, kur ka ndodhur ngjarja deri ditën e sotme, mund të themi se brenda 48 orësh ngjarja është zbardhur në një kohë rekord, mund të themi nga policia e Vlorës në bashkëpunim me policinë greke dhe gjithashtu me forcat e policisë operacionale dhe në bashkëpunim ndodhi një problem. Po, jo Greta, ju të dëgjoj. Dëgjohem? Po. Greta, ne të dëgjohem në studio. Regjia, lutem, konfirmoni pa, Greta, ne të dëgjohem shumë pasër, kështu që vijo raportime. Po, siç po thoja, mund të themi se ngjarja e rëndë ndodhur në fshatin turistik të Dërmiut, në një nga hotelet më të frekuentuara atje në fakt, është zbardhur në një kohë rekord brenda 48 orësh në bashkëpunim me policinë e Vlorës, në bashkëpunim me forcat operacionale, grupin hetimor dhe gjithashtu në bashkëpunim me forcat e policisë, komisariatit të policisë së Himarës. Fillimisht do dua të bëj një rezume të gjithë ngjarjes, duke marrë parasysh që në momentin kur është dëgjuar e shtëna e armës pas mesnatës së të mërkurës, dhe deri ditën e sotme. Ngjarjet, detajet kanë dalë në fakt duke vijuar që me dyshimin e policisë se autori në fakt në fjalë 43 vjeçari Gerald Shehu ishte ndihmuar nga dy persona të tjerë për të realizuar dhe për të ekzekutuar 31 vjeçarin Erald Nevrusi dhe gjithashtu ishte ndihmuar nga po këta dy persona për ta transportuar trupin e tij në një vend të fshehtë, pra për të fshehur kufon. Dhe pas aktit kriminal mbrëmjen e të së mërkurës, ai u vërtetua nga policia e Vlorës se në fakt ishte ndihmuar nga dy shtetas. Policia bëri të mundur arrestimin e këtyre dy shtetasve, konkretisht Daniel Qose dhe David Larti, në fakt dy shtetas të cilët janë me origjinë nga Korça, ashtu si po 31 vjeçari Erald Nevruzi, punonin prej vitesh së bashku në një hotel në Dërmi dhe së bashku me 43 vjeçarin kishin bashkëpunuar edhe më herët, pra kishin pasur njohje miqësore me njëri tjetrin edhe në Angli ku kanë jetuar më parë. Fillimisht konflikti dyshohet se ka nisur si një konflikt i çastit, por më pas dyshimet u hodhën dhe në një pistë tjetër hetimi ku dyshoi se ka qenë një konflikt i mbartur ndër vite, ku zëra flisnin se këta dy persona kishin të bënin me njëri tjetrin për shkak të një aktiviteti të